i kërkoj falje zotris. Është zoti Belind Kliçi, kryetari i FRPD-s edhe deputet i Partisë Demokratike. Pra, të shtunën në 10:24, kur kam parë makinat e obori PD-s, e vlerësova në vlerësimin tim si një moment provokativ, që demonstruesit edhe mund të bënin një akt të dhunë. Për këtë qëllim, e kam marrë telefon zotin Belind, s'ma ka hapur, edhe më thot pasaj, president sa mbaruam një mbledhje me trinë të përshëndes. Dhe i them, kujdesi them, të mos preket as një makinë oborë se është provokim. I them, Belindit unë. Po, po më thot moj, zbet fjallë. 10:40, në këtë përgjë për 2 minuta. Tani, në orën 11:10, 20 minuta, para se të hape e dera. Atje. Edhe gati një orë, para se të fillon dhe protesta. I them, mos humni kontrolin pajësor të protestës. Po më thot. Pra, presidenti nuk bën lojra as të fishta, as të tre fishta. Më fal, po kam patur, me shishin kam patur. Presidenti është i qartë, është i drejtë për drejtë.